Një ngjarje e rëndë shënuar dje në Shqipëri. Një 32 vjeçare ka humbur jetën në Cerrik, pasi e ka zënë rrymat e kësaj ishte duke bërë dush. Rreth orës 20:40 në lagjën numër 1 në Banesë, shtetasja 32 vjeçe banuese në Cerrik, gjatë kohës që ka qenë duke u larë në dush, dyshohet se ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe për pasojë ka humbur jetën, thuhet në njoftimin e policisë. Ndërkohë grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë rrethanave të ngjarjes.